Konsumoni sa më shumë arra, ja çfarë sëmundje shëron. Shumë studime kanë studiuar dobit shëndetësore të arrave ku si rezultat kanë pasur përmirësimin e pjellurisë tek meshkujt, ndikimin e reduktimit të rrezikut të problemeve të gjirit, zorrës së trashë dhe të prostatës. Po ashtu arrat mund të parandalojnë shumë sëmundje të gjirit mbi peshës, diabeti dhe probleme me zemrën. Sipas studimeve të ndryshme dhe studimeve njerëzore të bëra në 11 vende nga rreth 60 universitete, përfshirja e arrave në ushqim mund të sigurojë marrjen e mjaftueshme të proteinës, sidomos në pjesën e vegetarianëve, pasi përmban vitamina dhe minerale të shumta duke përfshirë proteinë yndyrë të pangopur dhe magnez, fosfor dhe omega 3, të domosdoshme për mirëqenien e përgjithshme, citoi drejtori i kërkimeve të shëndetit të Karolinës, Carol Berg Sloan. Një studim tjetër nga Universiteti Yale zbuloi se përfshirja e arrave në një dietë të shëndetshme me ose pa këshill dietike mund të reduktojë gjithashtu marrjen e kalorive dhe të përmirësojë riprodhimin tek meshkujt.